Një 60 vjeçar humbi jetën të hënën pasi u përplas nga një makinë. Ngjarja ndodhi në mesditë në vendin e quajtur kryqëzimi Baldrenit. Mark Luci ishte duke udhëtuar me motor në aksin rrugor Lezhë-Shkodër, teksa u godit nga një furgon. Ai u transportua në gjendje të rëndë në spitalin rajonal të Lezhës, por për shkak të plagëve të shumta nuk mundi të mbijetonte. Drejtuesi I furgonit, Agim Subashi, u shoqërua në polici ndërsa po punohet për zbardhjen e shkaqeve të ngjarjes. Një aksident u regjistrua të hënën edhe në Fier, tek thesa e patosit. Një mjet që transportonte gaz u përplas me një makinë tip Toyota. Goditja mes mjeteve shkaktoi plagosin e drejtuesit të mjetit të vogël. Ai ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore nën kujdesin e mjekëve të spitalit të Fierit.